Falenderojmë grupin e Kaçanikut, ndërsa tani në radhë janë grupi kulturor artistik Muarem dhe Gjevat Qena nga Romaja. Është një ansambël që me paraqitjen e tij ka korë sukseset mdoja, tani i njohur në Kosovë dhe Shqipëri. Për këtë festival, kjo ansambël paraqitet me këtë program. Vallë me defa nga vajzat e vogla. Pikë muzikore me gajte interpretuar nga Qërim Qenaj. Artja e krusht vermenuse. Që janë këta gurë të bardh e të zi, këndon artisti popullit Rasim Beqaj. Si dhe melodi orkestrale me defa dhe lodra dhe kërcime tradicionale të burrave dhe grave të hasit. I mirë presim me duar trokitje.